Mitrovica, MMI. Democratic. Hej, popull! Sot në Republikën tuaj, gjymys i madh popullor, kong e vallë fjalime patriotike me artiste demokratike. Gjymys i madh humanitar gjithë botës mbar, Sarajev e Somali, Belgrad e Tanzani. Vrapani, vrapani! Me vrullin demokratik në qëmysin patriotik. O, vraponi që të shqani, sanat, hyriat e periat, këndojt si sana mbalit, e këtejt si zosht të kalit. Mare, po me shtohen bolit dëru dhe e po mduket në paska hupu dhe. Ja kemi mërin fund botës, me në kazon hataja, ja, këtun ka tun, ka kanë qukë në luft, e paska ra mërtaja. Jo, mërëzotni, më spaqe tjetër mërzi, se gratë ashtu janë tu i gatu, fëmit kanë shku baktin me i ru, e burat janë levë në hije për atë dhe me ku vendu. Që besa se ki kesh, se mu mendja, hejtë se më ka shku e që burat prej gjumit vonë jënë zhue, e ndoshtan do një konferencë shtypit jënë shku e për atë dhe me vajtue. Pederi Anglisë, e po thët një bashka gjitë sërbi. Shpejt la morin! Eee, qonu shqiptar pe i gjumit qekullor, se në rrovë drejtë që u bo mor, ta morin! Liri demokraci! Liri demokraci! Liri demokraci! Liri demokraci! Haj, bol, bol, protestu, bol! Vetë ka murin vetë vetë? Ashto! E tash, hap një mirë veshte mësëm bëni leqe! Se këmë po një onër të keqe! E ti mësëm rrimi ky, hajtë unë gjuhë që aty. Unë gjuhë. Nga një mirë vlazën shqiptarë. Në onër dullë kull shedra pe i deti, e t'janisi me ik me leti. Kur janisi me hongër shqiptar, nuk e la as një përfar. Veç mu e më shkoj diqysh puna mar, ika e umë shefa me një hamar. Të merdh me laqa me një samar. Qu shpejt më thamër e magar, qka po bonën kit hamar, dile hipëm samar, ndash mu bo kryetar, e me pështu botën mar. Vlazen, nuk di kjo onër qa do me thonë, veç pun të mirë, hitës mujnë me konë. Mua ma mërmenja se kjo andër ka të bëj me situatën aktuale politike dhe të sigurisë komtare, asi nërkomtare. Lumë të bali intelektuali si aqilove si Butros Gali. Situata është shumë e rëndë dhe shumë e ndërlikume. Duhet marrim masat me një hershme që ta zgjedhim një kryetar e ta pstoj katunin marë. Se nime, ndolë kulshetra, e nistë mu tërbue. Dikush duhet me bisedue, e na tjertë duhet me luftue. Pra vlazen duhet shpejta zgjedhim kryetarin, sa se ka këty kulqedra malin, se odro na e hanë edhe Butros Kalin. Një me o shtirë në këto rëthana, dikujt mundët më ju ladru nana. O shtirë me kon kryetar katuni, se mund këtë me nashku muni. Po kuron qashtje fatja dheut, na jem një pat Skenderbeut. Besan mesin ton ka edhe asi trima, që i futen lugave pa ju trem syni. Hajde vlazni. Folni, propozoni, shdo, njërë demokratike. A ka një kush një propozim? Shko, a? Që e vlazni, unë për propozoj lahin. Lahin tonë e njëhni. Njeri ma të poshtër nuk ka. Kur njët vetë nuk o la. Shpionën gjumo më gjumo. Oshtë martu me 5 gra. Me 5 gra deri o fik e të tona i kanik. Kush është pra për lahin? A bali? A kiti në i propozim? Që Balia e ka një propozim? Fol dhe Bali, fol mës vje marre. Vlazni, Bali s'pi vje marre se po do në mu me më propozu për kryetar. Hajt Bali, hajt, fol, propozom, mës vje marre. O Vlazni, i kem 2 propozime. Kush është për lahin? Kërkusha? Mirë po. Po shështë pra për propozimin e shokut Bali, që unë e të zjedh nga kryetari këti katuni demokratik shqiptar, folni. Po pra, shumica, pjesa tërmuse, mbi 90%, po qa që jena dhe shqiptarë, se këta tjertë janë sërbe dhe pakica tjera komtare. Ju lumë të Vlazni, për hajru koshon për kryetarë, e tash Vlazni, që në e uram në funksionin e ri. Për hajru Allah. Hajtë pas, palim derit. Urime, hajtë, bol, tash ma urut, ullëni. Bolë ma urut funksionin e ri. Hajtë ullëni Vlazni. Tash duhet ta mojmë një kuven me forta radikale të mushmen. Si që po shihni Vlazni, na mo kështu nuk mujmë me duru. Jam e anise me luftu, jam e kong me knu, jam e nej gazet shpihunave me anise me vajtu. Pa kadar shë kryetor. U bone që shë bone kryetor, kohët për hajrë e puna marë. Po na u pajtum për zjedhin e një kryetari për dialog me anmikun, se për luft, as një që tu si shumë qupe gjumi. Se populli trim shqiptar o shumë i friksum, kurse populli tuts i rondës o shumë i shqetsum. Na vlo luft nuk dojmë. Na e ramsu që 2000 vjetë në rëbni, ma mira tanet na rehin, e na durojmë, ata na mshojnë, e na vajtojmë. E kur të lodhen, të i na rejë, ullin e pushojnë, e na me durim e demokraci, shkive u alëshojmë. Vetëm me këtë një dinjitoze, na ta i mashtrojmë. Se shka durën dajak shqiptari, zdurën as qeni, as magari. Ümit Buğra. Ümit.